Liderët e koalicionit Bashk Fitojmë, Sali Berisha dhe Ilir Meta, prezentuan kandidatin për bashkinë e Delvinës, Ilir Mehmeti. Ish kryeministri Berisha u bëri apel banorëve që në 14 maj të bashkohen rreth opozitës dhe të votojnë kundër shefit të qeverisë Rama, i cili sipas tij është përgjegjës për varfërimin dhe largimin e shqiptarëve nga vendi. Duhet bëjmë gjithçka që të rivendosim pluralizmin me 14 maj. Duhet bëjmë gjithçka të japim sinjalet në mënyrë që absolutisht vjeshta tjetë fundi ti i turpshëm në historinë e Shqipërisë dhe në historinë e Europës. Sipas Berishës, korrupsioni i qeverisë është arsyeja pse gjatë 10 viteve të fundit nuk janë rritur pagat dhe pensionet. Ka marrë 5 miliard euro borx, po do të ky me 5 miliard euro vetëm nga borxhi, pa përdor as 100 darë nga të ardhurat. Mund të rriste 6 herë rrogat, mund të rriste 3 herë rrogat dhe pensionet. Lideri opozitës ka ironizuar edhe fushatën e rivalit politik dhe mbjelljen e pemëve. Ka marrë lopaten për të dukur i thjesht. Njeriu që shpenzon 22 milion euro avion personal me dhomë gjumi, dhe tani do duket njeri i lopatës, çfarë do? Mbulon me lopat vjedhjet e ti. Edhe kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta u bëri apel qytetarëve të votojnë kandidatët e koalicionit Bashk Fitojmë. Ata duan vetëm kryetar bashkisë që firmosin FTF-t dhe pasojat i dim i vuen qytetarët. Prandaj, të gjithë të shkojmë në 14 maj të votojmë që Delvina të hyjë në rrugën e pakthyeshme të ndryshimit. Sipas Metës, vota për koalicionin opozitar është vot për të ndryshuar të ardhmen e bashkisë Delvinës dhe të gjithë vendit.